Kemi kryer shumë investime në zonën e Durrësit të ri. Kemi rrugë të reja, ndriçim, gjelbrim, një shkollë të re dhe një qerdhë që sapo ka filluar të ndërtohet dhe do të vazhdojmë në mandatin tjetër me të tjera investime në këtë zonë, pasi qëllimi ynë është urbanizimi i plotë i Durrësit të ri. Ky ka qenë zotimi i kryebashkiakut aktual dhe kandidatit të Partisë Socialiste për mandatin e ardhshëm Vangjush Dako në takimin e zhvilluar në zonën e Ishkënetës. Vime një sër premtimesh të mbajtura, por pa dyshim edhe me probleme të cilët akoma ndoshta nuk kemi zgjidhur, por që na duhet edhe një mandat tjetër që të mbyllim dhe të zgjidhim përfundimisht. Keni të sigurt që këtë zonë, pra zonën e Durrësit të ri, që nga Galaktika e deri këtu, e kemi konsideruar si një potencial të madh ku ne duhet të investonim për ta zhvilluar këtë zonë. Kemi një situatë shumë e më të përmirësuar, një situatë më të mirë në rrugë dhe në cilësi jete, në shkollë më të mirë, por njëkohësisht tashmë kemi filluar edhe investimin edhe për një qerdhe. Pa ideja dhe modeli jonë është që ta kthejmë të zonë në një zonë të urbanizuar, në një zonë urbane, kur të kenë të gjitha facilitetet publike që meriton dhe që i duhet një zonë. Dako deklaroi se kjo zonë do të vazhdojë të urbanizohet, ndërkohë që zona e lirë ekonomike që do të ndërtohet në spital do të jap zgjidhje problemit të punësimit.